Poeti Sokol Zekaj boton vëllimin e plot poetik nga dëshira për të jetuar. Zekaj rrëfen se fill pas perceptimit të poezi si pas autorit turk Nazim Hikmet, e gjithë qënja e ti jeton me poezin. Mendoj se ka qenë një poezi e emocionit jetës. Është një poezi që ka pas e sënim të bajnë artë, jo të shfaqin shumë mesaje, në kuptimin e mesajeve sociale, apo qoftave filozofike. Po ka qenë një poezi e tjetuar, ka qenë një poezi që ka marrë në vetvete lëngun e jetës. Edhe është mbështet në motive që kanë jetu fort, që kanë jetu gjatë. Është një poezi që, si pas meje, mishron artin poetik. Mund tjetë një poezi që nuk ka shumë popullore. Stefan Çapalikut, boton Serafin Franko, Felini i teatrit shqiptar. Përmes këtij libri, autori sjell jetën dhe veprën e artistit shkodran që ka lënë gjurmë të pashlyeshme në artin skenik shqiptar. Kam dashur unë mas pari të kuptoj edhe së dyti të bëjmë dije lexuesve se kur përmendem emrin e Federico Felinit, kemi parasysh një regjisor të një formati kërësisht të ndryshëm, të veçantë prej regjisorëve tjerë të saj kohe, të një kinemaje fantaziste, surrealiste, të mbushur me elemente të neorealizmit dhe i cili bën shenjë dhe hap shtigje, hap rrugë të reja në kinema. Unë mendoj se të njëjtën estetik, natyrisht duke e parë në një kontekst tashmë shqiptar, siç edhe kam theksuar, aplikon Serafin Franko në teatrin e vet. Teatrin e vet ai nuk e bën vetëm në Shkodër, e bën kudo ku i jepet rasti, ku i jepet mundësia. E bën në Tiranë, e bën në Shkup, e bën në Prishtinë, e bën në Gjakov, e bën në Podgoricë, të marit zi e këshu me rralë. Rigel Rizaj sjell në librin Ameba 13 tregime, përmes të cilave synon që mitet dhe stereotipet letrare t'i shëndrojnë në këndvështrime të reja. Ky është një libër që ka ardhur nga përjetime, por sigurisht është një libër i ardhur pas një kohë shumë të gjatë, leximesh, dëshirash, autorësh të parapëlqyer, sepse një njeri formësohet nga ajo që ka lexon. Dhe duke qenë se unë vetë anoj gjithmonë tek letërsia ekzistencialiste, tek absurdi, abstraktja, këto kanë lënë ato gjurmët e tyre. Dhe pastaj unë në perceptimet e mia ja kam veshur këtë, sepse gjithmonë edhe unë vetë me veten time në një ditë të zakonshme, në fund ditës jam në kërkim të asaj çka më ka grishur mua të bëj ato gjëra ose të them ato gjëra, edhe i kthehem, si thua, një retrospektive vetes që pse e bëra kështu, pse ndodhi kështu. Ky libër është dhe shumë personal, por është edhe një libër që unë vetë, duke qenë se e kam shkruar, e di se ku jam unë aty në ato personazhe. Por e di dhe se sa e kam lejuar veten të jem, të gjendem aty. Dhe i kam shtuar elemente të tjerë, elemente të kësaj që unë thash që janë më shumë ato dialogët që unë kam bërë me vete, kam bajtur shnime, ide, mendime, që ndonjëherë kam thënë me ato budallëkun tim që sa burr që e thash këtë edhe, por pasaj kam shtjelluar, sepse unë vetë kam dashur të kuptoj atë që më ka ndodhur. Fortifikimet e antikitetit të vonë dhe mesjetës në Shqipëri me autor Gjera Karaiskajn përkthehen 10 vite pas botimit në gjermanisht edhe në gjuhën shqipe. Artan Shkreli ndalet tek rëndësia e qyteteve, kalave, fortesave dhe kështjellave. Pjesa më e madhe e globit ku ne jetojmë, ekumenosi, pra pjesa e banuar e globit, është pjesa më e madhe zbulueshëm vonë, kurse ajo pjesë e cila kanë lindur qytetërimet e vjetra në kuptimin e vërtet të fjalës qytetërime që ka të bëjë me krimin e qyteteve, Shqipëria ka bërë pjesë në atë pellë, në atë rajon që për fat edhe të pozicionit gjeografik edhe të njerëzve që kanë jetuar në këtë territor, kanë patur veprimtarinë ndërtimore,
që me fillimet, që me agun, po themi, të krijimit të qytetërimit. Çka ne trashëgojmë nga e kaluara gjatë gjithë këtyre shekujve, janë shtresëzime të qytetërimeve të ndryshme, qytetërimi po themi klasik, qytetërimi bizantin, qytetërimi osman, qytetërimi europian, kuptimin e influencave më vonë me largimin e perandorisë osmane, ai po themi austro-hungarez, edhe për të ardhurin qytetërimin e ditëve tona, që në një mënyrë apo një tjetër është qytetërimi po themi euroatlantik.